Përshëndetje dhe mirë se erdhët në gatuaj edhe ti. Sot kam menduar të ndaj me ju recetën e kulaçit. Kjo është një recetë e përdorur në familjen time, mund të me breza. Të paktën unë kam parë gjyshen time, kam parë nënën time që e ka përdorur dhe tashmë dhe unë. Dhe është ndoshta receta që më pëlqen më tepër kur e gatuaj me lëngun e kaposhit apo të pulës vitit të ri. Ingredientet e përbërës janë të thjeshtë, që dhe shikojmë, i gjejmë në çdo kuzhin, dhe nuk janë të shumë në numër, janë shumë pak. Kam marrë 1 kg mje dhe në të kam shtuar 1 lugë gjelle krip. Tani, së bashku kam sot buke dhe pluhur pjekës. Çdo njërë nga to me nga 1 lugë qaj. Pra, pasi shtuam 1 lugë gjelle krip, tek masa e mjelit, 1 kg mjel, do të vazhdojmë të shtojmë plurin pjekës, 1 lugë qaj, dhe sotën e bukës po ashtu 1 lugë qaj. Lëngu i një gjysëm limoni, përzjet me pjesën e kosit, pra me atë masën e kosit që kemi bërë. Gjisej du të keqen gati gjysëm kilogram kos, por unë e kam shtuar se qëtash me pak uj, dikut e një gjysëm gote uj, një gjysëm gote të vogël uj, rreth 50 ml, për ta bërë më të lëngshëm, më të kullushëm. Pra, tek mjëllës që pat shtova dhe 3 luk me vaj ulliri, dhe tani shtem të masën ku së bashku me kosën, që pat shtova dhe gjysmën e një lëngu limoni. I përzjejmë, vazhdimisht, në fillim me lukë, më të për mos për shumë rëmuj, sepse dim që në fillim ato janë shumë të lëngshme, deri sa inkorporohen me njëra tjetrën, edhe do të shohim që të krijojë një masë që ndryshme. Vazhdojmë të përzjejmë, dhe pa tjetër që do të arrim në një pikë, të pashmangshme, duam apo s'duam, ku do të përdorim duart. Dhe kjo është, si më thënë, me mira. Ja, pra, vazhdojmë të përzjem edhe njëherë. Unë kam shtuar edhe pak nga ajo pjesa që kështë mbetur e kosit në fund të enës. Dhe tani, duke përdorë duart, vazhdojmë të përzjem dheri sa të formojmë një brumë, që pak a shumë i ngjan brumit të bukës, por që siç ta shikoni, unë nuk e di se si e përgatisni bukën ju në shtëpi, por brumit duhet të jetë pak sa ngjitës, pra jo të jetë shumë, nuk duhet të jetë shumë i fortë dhe as i butë. Të paktën unë këtë lloj konsistence brumi përdor. Siç e pat, kam treguar që kam bërë gati edhe një monedh leku, e cila do ta përdor ke brumi, dhe kjo është një traditë e familjes time. Të paktën kështu është përdorur në shtëpinë time. Monedha e lekut është mbështjellë me një qese kuzhine, e cila është qese që mund gatuhet, jo rrezikshme për të rënë në kontakt me nxehtësinë. Dhe unë do ta inkorporoj në brum, pasi ta kem punuar mirë brumin, atë do ta vendos në brum, do ta vazhdoj ta punoj edhe më për pak dhe çfarë do ndodhë është që kur pasi të piqet, unë e kam, si shtash është një traditë familjare, kulaçin më pas ndahet në ai sa pjesë, ose sa member, sa familjar keni ju në shpinë tuaj, për shumë në që se familja ju e ka 4 antar, atëra kulaçin ndahet në 4 pjesë dhe shikohet se kujt i bie leku. Kjo do të... si me thënë është një augur i mirë për atë person, të regon që ai do të ketë një marrëdhënie të mirë me lekun, do të jetë me fat. I kam lyer duart me vajin e ullirit për të pasur më tepër mundësi që ta ngjesh brumin dhe e kam bërë gati si një pet. E kam shtruar në tavën time të pjekjes. Në fillim kam shtruar një letër kuzhine, një letër për pjekje, por nëse nuk ju ndodhet kjo, pa tjetër që duke lyer tavën tuaj me pak vaj, nuk ka problem, do të piqet mjaft mirë.
Dhe mendimin e një piruni kam bërë bira. Këto bira të hëjojnë ajrin që të dalë dhe brumin të fryet, madje dhe të kulloj më mirë, më vani. Pra, kështu është përgatitur i gjithë kulaçi. Është pjekur në 180 gradë dhe ky është rezultati final. Në 180 gradë për rreth 1 orë, si shikoni, ka marrë të njëjtën faqe ose ngjyrë në të dy anët, është i butë. Dhe do ta provoni dhe shija është mjaft e mirë. Ju faleminderit që më ndoqët. Shpresoj ta provoni, më shkruani si ju ka dalë. Faleminderit dhe miropafshim.